përshëndetje, jemi gati. Ju bëme dje se në zbetim të politikave të qeverisë shqiptare për liberalizimin e tregut të energjisë elektrike dhe në përputhje me direktivat europiane për sektorin e energjisë për instalimin e modelit të ri të tregut të energjisë elektrike, Kshili Ministrave i Republikës Shqipërisë ka miratuar në mbledje në datës 15 maj 2019 krijimin për her të parë në Shqipëri të bursës shqiptare energjitike. Bursa, si instrumenti më i rëndësishëm i këti tregu, do të operojë dhe do të organizohet në bas të një platforme elektronike të tregut të ditës në avans, day ahead, dhe të tregut të së njëtës dit, intraday. Ky akt u bë i mundur në sajtë të bashkëpunimit e Ministrisë të Infrastrukturës dhe Energjisë, Ministrisë së financave dhe të Kokonomisë, të IFCS, Sekretariatit dhe Komunitetit Europian të Energjis dhe aktorë vëndas të sektorit elektroenergjitik. Krijimi i bursës shqiptare të energjisë shënon një standard të ri të operimit dhe transparentës të këti sektori dhe të tjetë një nëzitje për hapjen dhe deregullimin e tregu të energjisë elektrike, që në vetë vete do t'inkurajoj instalimin e burimeve të reja elektroenergjitike në vënd, rritjen e sigurisë të furnizimit me energji elektrike, integrimin rajonal dhe më gjërë të këti tregu, rritjen e investimeve në sektor, më shumë transparentës financiare, si dhe standarde të reja përgjësie juridike dhe trektare. Operatori tregut Bursa Shqiptare e Energjis do të operoj në fushën e shkëmbimit të energjis elektrike në Shqipri në formën e një shëqërije aksionare të ndarë financiarisht dhe ligjërisht nga shëqëria operatori i sistemit të transmitimit SHA. Ky operator ka për sunim mbulimin rajonal të trektisë e energjisë elektrike dhe mirëpret pret pjesmarje në kapital të atyre operatorve të sistemit të transmitimit të vëndeve me të cilat Shqipria ka memorandum mirëkuptimi dhe aktivitet trektar të qëndrushëm në këtë sektor. Kjo qasje reflektohet dhe në kriteret e vendosura për përzjedhjen e aksionerve të mundëshëm. Si pas këti vendimi, shëgjëria e cila do të operojë bursën e energjisë do të themelohet nga osëtë të me një herë me kryimin e saj, bazuar në kriterë e procedura të cilat do të garantojnë që në fillim se dhe shëndetin e bursës shqiptare të energjis, do të filloj dhe procesi i pjesmarjes në bursë në cilësin e aksioneve edhe i operatorve të tjerë të transmitimit që operojnë në bashkimin e Europian ose vënde antare të komunitetit të energjis, subjekteve të tjera të tregut të energjis elektrike të cilët operojnë në bashkimin e Europian ose në vënde antare të komunitetit të energjisë, subjekteve juridike që kanë përvojnë në vëprimtari në operimit të tregut të shkëmbimeve të energjisë elektrike në Europë në bas të regullave të njashme me modelin e tregut të energjisë elektrike në Shqipëri, si dhe institucioneve financiare ndërkomtare. Standardet e imponuara prej themelimit dhe operimit të bursës shqiptare të energjis do të ndikojnë direkt dhe indirekt në rritjen e performancës financiare të sistemit dhe tregut elektroenergjitik në Shqipërin. Hapje e bursës ndaj të gjithë operatorve të tregut, si dhe i shasja në themelimin e saj, do të garantojë funksionim të shpejt dhe fleksibil të tregut, rritjen e sigurisë, së furnizimit me energjia elektrike të konsumatorve shqiptar, transparentës financiare në sektor, si dhe përmbushjen e angazhimeve të ndërmara kundrejt komunitetit europian të energjisë. Falemderit.